Këtë muaj, po vjen teknologjia më e fundit. Celular, aparat fotografik, videokamera, televizor, me kanalet më të mira të Digitalb dhe të huaja, të gjitha në celularin më mahnitës. Këtë muaj në treg nga Digitalb Mobile. Këtë muaj, po vjen teknologjia më e fundit. Celular, aparat fotografik, videokamera, televizor, me kanalet më të mira të Digitalb dhe të huaja, të gjitha në celularin më mahnitës. Këtë muaj në treg nga Digitalb Mobile. Këtë muaj, po vjen teknologjia më e fundit. Celular, aparat fotografik, videokamera, televizor, me kanalet më të mira të Digitalb dhe të huaja, të gjitha në celularin më mahnitës. Këtë muaj në treg nga Digitalb Mobile. Këtë muaj, po vjen teknologjia më e fundit. Celular, aparat fotografik, videokamera, televizor, me kanalet më të mira të Digitalb dhe të huaja, të gjitha në celularin më mahnitës. Këtë muaj në treg nga Digitalb Mobile. Këtë muaj në treg.